Pax Albanica. Libri publicistit Mustafa Nanu është promovuar në ambientet e Universitetit Ismail Qemali në Vlorë. Autori tha se është i vetëdijshëm për kritika që do të vinë në adresë të tij për këtë botim për shkak të mënyrës se si trajtohet feja në këtë libër. Ka mësuar faktin që ky komb është ngritur mbi një pakt, mund të them edhe vetë. Dhe ndonjë problem që ka pasur, ndonjë konflikt, ndonjë fërkim, nuk ka qenë gjë tjetër vetëm se një përjashtim që ka përforcuar rregullin. I gjithë sekreti, i gjithë Chelsea që ne ta shpikim këtë komb, ta shpikim mlejonet bëthonjzat. Edhe mbasi ta kemi shpikur, ta forcojmë, është në plan të parë dhëmë kombin dhe në plan të dytë dhëmë femë. Kjo nuk shkon shumë me libra dhe shenjt. Edhe shqiptarët si tu është kanë rënë dakord që të hynë kontrast me libra dhe shenjt vetëm në këtë pikë. Harmonia fetare për të cilën krenohen ai shumë shqiptarët është argumenti mbi të cilin bazohet libri Pax Albanica i publicistit Mustafa Nano. Me anë të tij autori synon të sjellë tek lexuesit ato të vërteta që